Hajde, shqipet e mija, presmi qëtu policin, se qëtu po është vendi i mirë, këtu më shefësh edhe mund është me rokë qështu. A qa ti po m'presisha, a mut. Shqipët e mija, jena këtu me një pjesë tre me lojën Emergency Hamburg. Qysh peshini, shqipët e mija, qaty sa e vrova parës, një polic. Qep, qysh peshini kallashin e kam këshu kuq. Okej, shqipët e mija, hajde shkojna mi hi jeweler këtu diamantit. Jena mu, shqipët e mija, në armatim. Hajde, shqipët e mija, i hejna. Okej. Qa ty jashtë sa e vrava, shqipët e mija, një polic. Okej, inshallah që ki s'po bon naj sen. Ju, shqipët e mija, shka do të me ban, mytne me like nëse ju pëlqen pjesët me Emergency Hamburg që pi bojmë. Edhe, shqipët e mija, leni një koment. Qa s'po thejet mërky, okej. Pi marrë mi, shqipe, njëherë diamantat, se ma shumë po na japin pare. Okej. Hajde, shqipe, t'ja u bojna qështu në kallashve. Hajde qështu ja u bojna. Inshallah s'po vjen naj far polici këtu. Pini do hapa pini. Nëse vjen, shqipet e mija, direkt e mismin kallash. Meri kejt. E ma krevin kamerën në ndesht. Qa ne, shqipe, me ardh naj polic, se edhe mafijat, shqipet e mija, kriminalat mundën me na vra. Okej. Shqipet e mija, na plot kena marrë kësi diamanta dhe kësi xhevallera gjithashtu. Okej, që shpeshini, shqipet e mija, ku më haru më jau kalzu 448.000 pare, shqipet e mija, i kena gja që videot e kalume kena pas. Veç pak. Videot e kalume, shqipet e mija, kena pas 200.000 më dokët. Që që keni pa, mundi me shku me këshirë ju që se keni pa. Okej, pini do kera. Oh, policia. Policia, valla policia, shqipet e mija. Okej, o ka do me ardhë më dokët. O ka do me ardhë, o ka do me ardhë. Hajde ta presmi qëtu. Hajde ta presmi. Hajde, shqipet e mija, presmi qëtu policin, se qëtu po është vendi i mirë, këtu më shefësh edhe mund është me rokë qështu. Hajde, o polic. Ka ki me hi. Ja, polici s'po do këta. S'po do këtë, shqipet e mija, polici. Veç pini do të kërsitme. Hajde, mujna me vra prej këtu. Veç pa, ku është? Ku është mërky? Okej, që? E pa o, shqipet e mija. Mos më thou që shok janë. Ah. Okej, shqipet e mija, në ta mytje qaj tjetri. Na qëtu e vjedhmi këta. Në qatë rrugë ato, shqipe, që po luftojnë, na mujna me vjedh këta. Pinini të kërsit me të, shqipet e mija. Ju, shqipet e mija, shkruani në komenta e vjedhni shpesh, e vjedhni shpesh jewellerin, shqipet e mija, diamantit. Edhe shkruani në koment që shi thoni, shqipet e mija, a jeweller, a diamanti. Se kum një do që i thonë diamanti. 5 silla, shqipet e mija, i kena për momentin. Shumë janë. Edhe helikopterin ka me na ardhë mbas kur dalmi. Edhe të shtash më duket është, ama jena këtu mrena. Okej, shqipet e mija, kena vedh kogja 23 kena marrë kësi. Veç inshallah s'po vjen naj polic. Qysh po shihet edhe s'pas ka shumë polic, mirë po, e pa shqipet e mija një polic ke jashtë. Okej, edhe qatje qysh e pash kish jetë. Aj farë sigurimi shka është, nuk ko ka shqipe këtu. Pas në aru me marrë qëta. Okej, hajde edhe qëtu. Veç pak shqipe se pini do kera, mos po është polici, po thom. Mos po është polici, helbet. Veç pak ta shof. S'po doket që është. Mujna me dalë qështu. Okej. Një ka hi prej nalti, m'doket se është një polic. Mirë po na shqipet e mija, a, mi paska... Na... Mi paska sqet gomat shqipe. Mi paska sqet gomat polici, mi paska plas. Shqipet e mija na mujna me shku. Deri tek tuni garazhi ishalla s'na del naj polic rrugës se Bahet puna keq shqipet e mija. O, që i mërë polic këtu? Veç me një gomë shqipet e mija jena. Kështu i sqet edhe në tjetrën. O, veç pak të kthejna qëtu be. Te ky farë T'i shit në ata. Ishalla s'është polic ky. Okej, qysh po shihet s'koka. Paska hi, koka tu hi me vjedh bankën ky shqipet e mija. Shqipet e mija paska hi ky me vjedh bankën. Okej, ja futëm dryft që aty, mujna me shku te ky shqipet e mija, hajde sa pare kina mi ba. Okej, shqipet e mija, i kena ba 15.000 pare. Okej, shqipet e mija qysh pe shini jam burg se dola gabim prej lojës i pata 5 ylla. Edhe shqipe po du me ju vet diçka, çfarë keri me blej shkruni n'koment. Unë do me thonë çfarë keri me blej, a me mledh para ala, a me blej naj Ferrari, naj sen. Edhe shqipet e mija nëse ju ka pëlqy kjo video, ju e dini çka duhet me ba, mytne me like, shkruni n'koment, a ju pëlqeu a jo edhe deri videon e radhës ju rujt zoti kejtve. Ciao ciao.